بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوت دو تي ترغوي برايوش ديسا ترغيمه nga koha e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Si do të më kon njëri iniciator në punë të mbarë, punë të mirë. Mos më prit dikush me të thon. Mos prit dikush me të lip. Ti do të më kon vigjilent i mençëm. Me ndjeprit, me pa situatën e thonat edhe se cilit mja qajt dertin, mja qajt halin, si pas nevojave që i ka. Një edukatë e madhe islame që neve na mungon sot. Neve panar dikush të dera, me na trokite, me na lip, diçka neve se kena gale se kushia ndoshta s'ka zbuk më hongër. Se kena gale se ndoshta ka smundje të rëndë e s'ka pare për ilaç. Se kena gale se ndoshta ka probleme shqetësime shpirtënore, psiqike, edhe as nuk dojna me nina për te. Kur do të vrapojmë na? Kur të bërtasin, shka u bo. Ose kur dalet kaje, për shembull, se ka smundje të rëndë, s'ka parë, atër. Ajo është turp për një shoqëri të vërtet islame, është turp me mri puna që me bërti dikush, me lip dikush që mu marrë vesh se ai ka probleme dhe ka telashe. Andaj, besimtari i vërtet është ai i cili i kupton hallet e njerëzve, problemet e njerëzve, nevojat e njerëzve, para se me e hap gojen ata, para se me lip ata, para se me e qajt ata hallin e vetë. Dhe kemi shembuj do të një historinë e pejgamberëve në përgjithësi e një historinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam veçanti. Shembullin e parë nga jeta e Musait alaihi salam. Ju e dini Musa a.s. masi e braktisi e Egjiptin, u nis për me shku në gadish në Arabik. Uftimi gjatë, rrugës, e pa një kalabalk njerëzish me bagtin e vetë, që i jipshin ujë bagtis. Ishte një qeshëm, një bunar, një korit e madhe, edhe vishin qobant me bagtin e vetë, kush kishte dhen, kush kishte lop, edhe u jitke ose deve, u jipke ujë me pia tyre. Kjera është, ka është interesant, kalabullë ki madhë, ketë janë rreth koritës, në qështë ati dikun, anë është dy vajza presin. E Musa sallallahu alaihi wasallam i ranë si, shife, se këto vajza përin anë është se s'po jetë për të reni. E këto nuk dojnë mu përzim me meshkuj. Se është mare. E mbrojnë morali e ndërën e tëmve. Edhe Musa sallallahu alaihi wasallam e po se ato kanë me të keqë, edhe u afroj shërbimin e vetë. Musa a.s. ishte i fuqishëm fizikisht, e mush i koritën me uj, edhe u thati juve, es një tash, heni ju në renë edhe jep një uj bagëtis. Ato nërma ishte ju letu puna edhe shkun të shpija. Kër shkun të shpija, shkun maharët se zakonisht. E i tha baba Shuajbi, nuk është pengameri Shuajbi, po është baba i të njëve që quatë Shuajbi. E i tha, ha, sot erdhët herët, a, tha, po, tha se, na qëllet që kështë qështë rasti. A, pa, i ka në konë, tha, djali mirë, punëtor, besnik, amanetgji, i ndershëm, se Musa a.s. masje e sosi punën, e mush i koritën me uj, u largu në hije, edhe boni dua, edhe tha, Allahume, Rabbi, inni lima enzel të i leje min khejnë i fëkir, o zëtë, unë kam nevoj, jam fukara për të mira që mi e pëtik shife, subhanallah, kjo është shumë e madhe, së më duhet të falendrimi i njerëzve. Edhe pësë është terbije islame, ku të abon një të mirë dikush, më thonë falimderës. Allah është përbleft. Ama Musa a.s. si kur se është të formë me vetë vetën. Se ne e fësi punon, përshë më të është të thua, unë jam hoqë, unë punoj, hakati, se në kërkush të më thotë, Allah është përbleft, falimderës. Së ma din. E Musa a.s. tha, Rabbi, inni lima enzel të i leje min khejrëfi, o zëtë, unë jam fukara për të mirat e tuja. Pëse jam fukara për të mirat e njerëzve. Ma din, s'ma din, punë madhe. Farandrujnë, s'farandrujnë, punë madhe. Thënë Allah është përblef, nuk thënë punë atymve. Ama unë kam nevoj për të mirat tuja, ti ma pagun. Edhe kjo është e vërtet. Ma mirë s'ta pagun Allah, s'ta pagun asë kosh. Do të më kupërzi, nuk janë isi mua betin me ato vajzat, ka jeni, tekjeni, kutjeni, sjeni, tekjeni, iqë, e boni punën e vetë, e mush i koritin muj, edhe u largu, edhe lipi Allah të hajrë. Këto vajzat shkun me herët të shpija, baba thotu erdhët herët, tha po në animoj një djarë i pa njofë shumë, ishte i hujnë këtë vend, ama ishte shumë njeri i mirë, i ndërshëm, edhe, apo tha,
shkojnë një thirë në tha, ta marrim, në animoje, se aji baba, shuaj, bëveq këto dy vajzi, kishe, s'kishte asni djarë, s'kishte asni mashkull ati për rrethi. Erdhë njëna për vajzave, me mare, I tha, baba po të thirë. Tha, tamam, tha, unë do heci për para, ti ecë mas meje. Edhe, ma kalzon udhën ka me shkune. Se buri ecë për para. Buri I balafaqot me rreziqe. Buri dhe më thonë, në këtë ras, kër është gruja huj, si rrinë mas, për rrinë për para, që mos të këshire gruja në huj. Këtë janë edukata islame, kështu për para, do thotë janë sjellë burat. Edhe kështu këtë tërbije, vë kanë mjellë hoxalartë burave dë vaktit. Që sot normalisht mungojnë këto tërbije. Shkoj të shuajbi, edhe I tha, a bëmbe, tha të bëjmë një marveshe. Qëka është marveshe? Tha të bëjsh izmet 8 vjetë, me I bo dhejtë, tha mirë e ma mirë. Tha une, tjapë me hangrë, me pi, me fletë. Tha e mas 8 vjetëve, ti u je I lirë. Tha ndërko, qëka? Tha edhe martoj njërën për dy vajzave, edhe bo është dhondër që mos kish problem me punën e hymje se dalje, se puna e namuzit është punë e madhe. Tha u kry. Tha ti e ki bosh 8 vjetë me bo hizmet tëne, si duhet si ti bosh 10 mire ma mirë, masë një I lirë, ku të dushko, mere gruën tonë edhe ecë. Dhe thëtë, Musa, e të regim I gjatë, është nuk përdi me hi se këtë regim, kam I ardhë rejnit e dresit e tonëve që I majmë, ama është një regim shumë, shumë I madhë. Musa, a.s. të regoj kujdesin e ti për ata që janë të anashkalum, shefe, për ata që janë të marginalizum. Andaj, në shoqëri islame nuk ka grupe të marginalizuara, nuk ka grupe të anashkaluara, nuk ka grupe të lanë të mazdore, që themi na. Ta shkohën e sotit thuhet, për shembull, ata që janë me handicap, që kanë nevojat veçanta, për shembull, janë grupe të marginalizuara, I lanë mazdore. Për shembull, ta shë keni pa, çdo hymje në institucionet zyrtare, përveç shkallëve, bëjnë edhe hymje, në më thonë, me udhë drejtë, për ata që janë me karroca. A islami sheve pikuri ka para po këtë rrës, ka na duhet me konkretë, solidarë dhe vëmendshëm për njëri tjetër. Ande Musa a.s. e tregoj vëmendjen e ti edhe ofroj ndihmën e vetë, nuk më sprit, me tarën, me tupan, me takoj dikush detin ty. Mos jetovesh për vete, mos u bën egoist. Po këshire edhe rrethin e ngushtë që e kije, ku mund është me ndihmu, me qka mund është me ndihmu, sepse ndihmat nuk janë veç, këtë rast Musa a.s. ndihmoj fizikisht. Asë s'kishte pare me dhonë, sa I kipi e Egjiptit. Asë s'kishte autoritet, s'kishte pa njofshëm. Asë nuk ishte në një fuqi, do më dhënë pushteti, por forcën fizike kishte, qatë e përdori. Të ka njërë për shemull, dikush jetë në udhë me kërë, prishët kërë. Veç me shtim e largu për rrugës, është bolë ndimë, se blokot komunikacioni. E ti ka përcen, hiqë s'nare, s'i intereson. Je I ftoftë. E kjo normalisht nuk është edukat e mirë. Tash, kalojmë tek historia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe të shohim se si ai sallallahu alaihi wasallam I kupton të sahabët vetë si I shifë kënë sy. E din të qëfar problemi kanë, Allahu akibar. Nuk lejoj ke për shembull që me ndodhë diçka e me ardhë situatë që ai me bërtit për mu marve. Shifëne, këtë rast që në tregon Ebu Hurajra radiallahu anhu. Transmeton Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tyre, nga Ebu Hurajra radiallahu anhu. Thot një ditë për ditëve, dola une në udhë, në udhë Medinës. Thot edhe I pritë që kush ka me kapërci. Kapërci Ebu Bekri radiallahu anhu. Edhe nala, edhe vetë për një ajet. Thot se kisha të ajeti, po isha undë, isha grepë, që thimë na. Me ditë pa hangër. E thash unë dhe enalit bëjmë abet, e të more vesh se unë jam undë, e të dhe kadar me burti, lene me abetin e ilmi, t'i kanë të vdik undë, hajë që këmë të hambuk masene. Hajë më dha gjevap, e se mërë vesh, shkoj. Masë ati edhe Omer radiallano. Edhe ati thash, du me ditë për një ajet, edhe ajë, janë nisi më abet një ajetit, e s'poj mërë vesh, se unë se kam të ajeti, e kam të unësia. Shkoj. Edhe mast këti erdhë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Sim po, u bësqesh, e më tha,
O Ebu Hurejre, i thash lebejke, urdhna thash, o pe nga mërë sallallahu alaihi wasallam. Ta es me mu, hiq se zinë, es tha me mu. Es me mu. Ku? Tha es me mu, deri sa shkum të shpijeti. Ku shkum të shpijeti, tamam me hi, se dhomat ose shpijet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë çështën, ta keni parasysh. O kon një obor i vogël edhe një ot, çka kaç? Një obor i vogël edhe një ot. Edhe janë kon rën, çashtu shpijet, secila grua ka pas çashtu. Një ot edhe një obor të vogël. Thot kur hina te obori, para se mi te obori, thash a me hi ja Rasulullah, tha po po hin. E i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Aishës radiallahu anha, a kena në i sen? Tha, po, tha, do tomër, tha, në i kam pru. Tha, hedije në i kam pru, dikush, do tomër. E mur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë enën me tomër, edhe më tha, mere, pi. Edhe nisa me pi. Pa më dosë, me ditë pa hongër. Pi. Unore se u mushan frimë. Tha, pi hala. Hapet për ziti, pi, unë u shanë fri me lash, tha pi ala, tha jërë sëllat s'kam venë mu. Edhe, thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më dha me pi tomël, desa ungina, edhe, më tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, elhamdulillah, Allahu që në dha dhe më thonë, këtë bereqet me hangër dhe me pi, edhe me te me ungi. Shefe, Ebu Bekri radiallahu në kogja, musliman një mirë dhe vëshumë, edhe inteligent, ama se morë veshë ma vetin. Omer radiallahu në njëjtë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, si e po, e kuptoj se s'ki s'ka dal, se dini pse, ki ka jetu ku ka jetu ke? Në xhami. Ne kena kallëzu këtë hadith në xhamati Sabahut e din. Xhamati Sabahut e din. Edhe ka jetu në xhami. Edhe ka prit kush ka me pru buk. E ndodh ka njëherë për shembull, rendi prishet, hupet, njëri kujton që dikush ka qenë, s'ka qenë. Edhe ki s'ka dal me lip, ka dal me këshirë, mos pe a merë vesh halin dikush. Edhe sahabet mëdhej nuk mujten me e deshifru. Ama për nga meri sallahu alaihi wasallam, si u desht ative, si e po tha, ju të qesh tha, hes me mu. Hiq pa e zgat më abetin, hiq pa e bu më abetin dy herë. Ane kjo është sjedhja për nga meri sallahu alaihi wasallam, është model për neve, që nadë me pas galin tjere, pa kërku ata prej neve. Shembulli i tretë, është gjithashtu një shembull shumë interesant që ka ndodhur kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në rrëfen neve Enesi ibn Malik radhiyallahu anhu. Enesi thot një ditë ditëve Ebu Talha radhiyallahu anhu i thot gruas vet Ummu Sulejmit. E Ummu Sulejmi nana e Enesit. Thot e pash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në xhami. Zonin e kishte dopt, nduku se s'ka hangur me ditë bukë. Shef e tash, sahabiju. E shef, urin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe e dikton për zonit, se, kur është njëri i ngim, zonin e ka pushk. A më kur është und, a zonin nuk i del. E tha gruzet, a kena diçka, tja qoj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha valla, e kemi do buk elbi. Edhe tha, e mor një shamit vetën, e pështeli bukën e elbit, edhe ja dha Enesit, ja lidi për trupi. Edhe Enesi, radiallahu anhu, erdhë të nga rinë të gjamia, kur erdhë gjami, e pa për nga merin, sallallahu alaihi wasallam, me kalabalëk njerëzi. Ta shi të që e këtë co bukë të vogël, ati, para kejtve, ku me ditë ata kanë hongër, as kanë hongër, mi adhon veçti ata lakmojnë, mi adhon kejtve, së mi aftojnë. E tha, ja Rasulallah, kërë po për nga meri, Enesi tha, a e Butalha qëj, qire, e që pa e ditë, se dule Butalha për gjamis, edhe kërë po për nga meri, shko për gjamis të shpija, masi shko e Butalha të shpija, edhe Enesi, djali gruz vetë, se nuk është djali e Butalha, si gruz vetë. Edhe kërë edhe në gjamis, tha, a e Butalha qëj, lidhi, më abetin, shife, kja është, dhe tamam si qelësi, tamam jetë shoqënore, si vlazni, jo me harru njëri tjetën, thukëti që se ki kur gjo, as me ti në telefon, as me i qune letër, as me a pas
gal, as me bo dua, por të me haru se ekziston njëtën tonë në këtë. Edhe vlas. Sa rrash në kam vlas që shto, s'ka vlas një lëk shto. Tha po e butala më ka që. I tha pejgamberi sa dhëmë sahabeve që ishim të, quni bura. Quni bura. Edhe këtë kalabullëk i shkojnë të e butala në shpi. Bujrëm ja Rasula, del e butala për shpijës, bujrëm ja Rasula, mirë se na ki ardhë. Edhe ishtin një shpi. I thotë gruhe, ka atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po së është vetë. O burë, ka thonë, po qka të bëjmë na? Qka kiqit? Qa kiqit? Shqip, Allahu, go, Allahi, po, a di sa lisht imi na? A di sa dopt imi na? Merë mali, dikush me të kirit e shpia në i gostihetin. Në asë restoran, asë të shpia, një qaj, një kafe, të e kujton që të ka posa i gjithin. Gjemati, gjemati, se ketë krize ekonomike kanë, e hupin bereqetin me shkelme për zonë. E botanë atë s'kishte kur gjo, pak buk elbi, edhe gruja vetë tha, i kanë pas ato ehen, kërë kanë më të linin edhe mjaltën, pilikure, sakulli, i thëjnë gjuhën Shqipe, me shen, e përdorin slaft. Thotë, ja, o burë, thotë, une pak buk drithi që i kanë, edhe ta shofë që ka metë për të linit e mjaltës, dyshtridi që ato, tha që ato që ti. E i mure Butalha, i qiti, e për nga meri sallahu a.s. për i shtin tash ato shokt e vetë, me të njashtë kalabullëk. Ka djetë qarë në nukë? Që tash ka me të kalëzo. Kalabullëk, e i shtike ka 10 veta. I hunçke, hajshin ata. Buk, elbi, hajshim tli, mjalt, ungishin, dishin. Hajde 10 tjerë. Hajshin, ungishin, dishin. Hajde 10 tjerë, ungishin. 80 bura kanë hangër të bukë që ati. 80 bura. Pi që asaj pak bukës edhe pi që asaj pak klinit. A kuptoni pëse kina krizë në asati? Se në asë kina misafir të shpija. As hoxalar, as shok, si thina të shpija. As gjemat, as jarana, as kolegë. Bile me në afru ka të dyqoni, e më shëllin dyqonin, mësë në shëllin se, ta është du të mi dhonë në hedije, o gjësë. Zemani keq ka ardhë. Janë prish njerëzit. Ketë me dinare dirhem, ketë mas dy njës të vrapuhen. Edhe u qudit u Musulemi, tha subhanallah, si mjaftoj kjo. Normalisht e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bëj këtë dua, o zëtë sho bereqet në këtë ushim që në e ke dhonë. Edhe, alhamdulillah, bereqeti i madhë, Allahu Dhul Gjelal, mundësoj që piqa se pak bukës 80 vura me hongër. Janë momente shumë emocionale, shumë të mdoja, e di që kam dhe mua, kërë e këllë të këtë, mu më dhem se na musliman të sotit, hala kina problem me bindë vetën që të musjelë. Njerë vetë e kina problem me bindë, masë e kina problem me bindë gatët tona. Se në karo imanin, patos, s'kimi të vekullë. Kujtemi se riski i pasunia është takati i forta jeme. Jo, be pja Allahot. Kemi munges jekini, bindje. Kanë herë kër i shojmë të rastë dhe kër i mendojmë halin tonë, thamë, subhanallah, si na manë kjo tokë. Si ka mundësi na deni që këtë dërejgje me ra. E qatë që mu mashtu ma zdo njës, mësë mja pas gari kërkujt. U lodha, valla i gjithë një kompunu, së më shkojnë mendet e kërkush. Që? Për tja, qasi egoisti e, qasi vetjaki e, qasi i poshtri e. Veç për vete me menua. E nesër kërës e në zërë, këtë dënjon kime thirmet një mu. E më sprejesim na kërët jemi në zërë me po një një qitërin. E më zbatuaj e fjallë, fatkesisht është bo fjallët e urtë popullore. Raki morgë e u pomë, raki gjenazë e u pomë. Shifëmi edhe për rastet mira dhe për momentet kanëshme. Në derës nuk vjenë. Në mëzgjithë hajrit nuk vjenë. Me thirë nuk thirë. Që ishtë të tënë me veta? Pas shkan jetë e vetë, s'ka lezetë vetë. Tënë, do të momenti parë është asistencë që thuët kontribut, angazhim me forcë fizike. Musa risa. Dy rastet e fundit, intervenim me pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ushqeu e buhurerin me tomlin që patë të shpia, qatë të patë, s'pa tjetër. Ama atja dha më mësafirit, s'ka problem.
Nuk e ka menu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se çka ka me bo nesër, se jemi ne mna, jo nesër. Çka ka me bo djali jam, e nipi jam, se për veti e ki siguru, po se po. Ebu Talha njejt. Do thot, se menoj se çka ka me bo për veti, po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ta ushqeje. A e kësi të është mirë, na këtë jemi mirë. A dhe pëse arëgjot këtë buka. Ta që jemi një rrasë shumë interesant që janë kujdes për emocionet e tjetërit. Edhe këtë nëse kemi. Që shef, për shemë, dikush, ka në siklet në rrast, asë nuk e thimë telefon, asë nuk e qënë mesaj, asë nuk bënë dua për të hiqë. Sikur, edhe pëse për ditë me të të shifësh, takosh, ama, kur shkune nëj, për shembull, në WhatsApp, në histori, ose në rrjetet sociale tjera që unë nuk i kam, nuk i di, priton me shkut një koment vogër, dhe Allahu ta letoft, Allahu të një moft, para një Ramazan, para një 5-6 netve, ma shumë, një hoqë që kishtë shkut në histori të WhatsAppit, një fjallë arabisht, itë të kisherë me në ahsen të i lej, rruju për sheri të ati që ki bo mirë. Është një fjallë e urtë arabe. E unë si e pashat e nënkuptova, se është i zhgënjim ki medikan. E i shkujta, fashë. Ma së mërzit. Kjo është udha që shtu. Me prit këtë me ta ditë të mirën. Nuk ban vaki kjo punë me ndodhë. Ban sabër, vazhdo me mbo mirë. Edhe mësu. Ta le që përblefët. Edhe dhe a se veta që shqy shtek se na e bëjmë të kundët. He, kush të aprishin? Së më interesën kush të ka aprishin. Më interesoj se ai është për momentin i lëndum. Edhe unë mundohem të jap një ngushëllim. Allahu ta letoft, Allahu dha sabër, po kështu është jeta, duhet të mësu. Jo kejt ta din. Jo kejt ta din. Edhe shpesh herë kur të shohim në rrjetet sociale, kur shohim në për statuset e telefonit, lajm gëzueshëm që ai gëzot bënja për hajër. Ndaj edhe ti gëzimin e ti edhe për hajde atë gëzim, edhe për krahën atë gëzim, në atë sukses e kështu më ratë. Bëne atë mundi se dikush e vlerëson gëzimin e ti. Ose kur ka mërzi, njëtë, të thotë ngushloje, solidarizohu, bëndua për te, tërgo dhimbje për te, ofroja ndihmën tone, me atë që ka mundi e kështu më ratë. Andaj, kjo rast i katërt në këtë mexhlis, është tregimi i Kabe ibn Malikut, radiallahu anhu. E dini të tregimin e Kabit është gjithashtu tregim që kena kallëzuar në fillim të librit të Riyadhus Salihin para 13 vjetëve, është për haditheve të para, dersin Sabaut, dhe është i gjatë ama në fund, mas i ndodhin 50 ditë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bojkoton, zbet ajeti kuranor që Allahu e pranon tauben e Kabit edhe dy shokve ti, wa laqad taba Allahu ala alladhina khulifu, Allah ka pranu pendimin atyre që kanë met vonë në betejën e Tebukut. Thot edhe këtë është me gëzim, dy senë ndonë, e para, Ebu Talha që ki, hip, se kur ajeti zbret, të konë pejgamberi së në gjami, të konë pejgamberi së Allahu a.s. në gjami, a Kabe ibn Malik ka pas shpijen më larkë, ka menu, ka thonë, me ngarin me shkutet e shpijet ti, ndështë të vonona, ka hip për mi gjami, edhe ka thonë, o Kabe, mysh dhe Allah i të ka pranu pëndimin. E kërë e mërvesh të Kabi, shpet e shpet vjen, pite shpijen në gjami, se deri a ditë të konë i izolum. Milën në fund, ja ndaloj për nga mirë i salasën edhe më pas kontakte dhe më grunë e vetë. Më burë kështëpjak e sapi. Edhe kërë jetë lajmi i pëndimit, a i më u gëzu se doli për burë kështëpjak edhe tu vrapu erdhë në gjami. Kërë erdhë në gjami, sahabet ishin ati, po nga se ka qenë i dënum, kërkosh nuk e merë ke guzimin më uqu, me thonë për hajrë bet të ubja, Ebu Talha i pari uqu edhe më qafi, tha për hajrë bet të ubja. Thotë kur nuk ja haraj këtë moment ati, kur. Se ishte sikleti ma i madhë njëtën e ti, asë një siklet s'ka pas, shashmanë si këtë sikleti. Se ishte moment për një me shumë i fështirë. E kur uqu Ebu Talha i pari në komë edhe tha për hajrë bet të ubja, e më përqafoj, tha aq u gëzova, që më kur si haroj Ebu Talhas këtë dhe thotë sjell dhe ti të mirë me mua. Andaj vlazen, këten irneki jonë, këten modeli jonë, për nga mërtë Allahut dhe shokët e tyra.
Edhe na kështu du të me konë. Mës me leju, më u bo të ftoft, më u bo të vetjak, më u bo egoista, më u bo koprac, më u bo pandjenja, më u bo do të pa emocione, mës me pas gale për kërkan. Nuk është njeri ta mama që është qështu. Njeri që më s'ka ndjenja dhe emocione, pësë është njeri aj. Edhe për këtë shkak, të mund gjëherë që shohim dikan që ka moment gëzimi, uroja. Moment mërzije, ngushtloje. Ka sukses, uroje. Ka nevoj për ndim, ofroja ndimën tonë. Ma sa mundesh, ma sa din. Shpeshen një fjalë, e vogël e jo t'ja mund me një mund dikan. Pra të shumë më rëndësi, për ti ndoshta nuk kushton kur gjë. Ama ti sot shumë punë. Dhe tjetra shfryzoj rastet për cilë fjalët e mira, përrosit e mira, nasjatët e mira, të shërjetet sociale, janë dëshmi e jona. Ma mirë është me postu diçka të mirë, e dobishme, se sa diçka hajgare, e diçka palidhe. Se njerëzit habiten. Ama nëse ti vdes, e postimi jot i fundit është ajet kuranor, apo hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo nëj ders i ndonjë hoxhës, ajo mbetet edhe gjë kush e ka më pa mas dekës tonë kemi marrë se vapin. Po zoti më se bof, nëse ti ke postuar në muzik, në film, në laf palidhe, në chat, në shajt me në ofendim, e vdes, që ajo ka më mbetë e fundit. Që kush do që ka më pa, ka më ndëgju, ti kemi marrë gjunahën për asaj. Tjetra, bëj iniciativa për punë të mira në jetën tonë akademike. Shkollohu, zose fakultetin, merë iniciativë për të krytë magistraturë, për të marrë me një shkencë që i mungon venit tanë. Këtë bosh të i parin qa shkencë, ta shofin hajrin këtë venit jatë, po edhe hajrin jatë mas jetë i të rashëgum. Kështu kena pas na ulemat tonë shqiptarë të hadithit. Ka dashtë Allahu që ata, kërë kam po mangësin në umetin islam, në atë ko, për djetarë të hadithit, janë marrë me këtë. Edhe kanë mush këtë bëshluk edhe janë botë partë. Edhe hala, edhe pse kanë bo ka 20 e kusur vjetë që kanë vdek, hala s'ka kush i zavendëson ata. Hala ngellet kontributin njëve aj që e shërben këtë mejtan. Edhe rinja du të me konë kështu. Me pas iniciativa akademike. Me umarë me dije, me umarë me shkencë, me umarë me lezime, me umarë me libra, se ajo jetë edhe pas vdekes tonë. Pra kjo është edhe në Ramazan është mundësi e artë me shfizu çdo mundësi që me bo ibadet, me bo kontribut, me tregu ndjenja emocione, kujdes, respekt, solidarizim, ngushëllim, përkrahje, edhe normalisht edhe sevapi shtohet edhe bëhet më i madh inshallah taala. Allahu na bof këtilla vllazni. Na rujt neve që mos bëhemi egoiste vetjaka, njerëzit pa ndjenja, pa emocione. Po edhe mos kemi rrethnesh që si njerëzi. Se valla, s'ka lezet jeta me kopraca, s'ka lezet jeta me egoista, s'ka lezet jeta me vetjak, s'ka lezet jeta me njerëzi që me muj, partit valla, kështu e menu për një shok, ka me muj me vites, s'kemi kontaktu kështu personalisht, domethënë, jemi në të do grupe komunikimit, e më shkoj me një, thash, filoni, s'm ka thirë gjatë kohë, edhe se kum thirë, edhe e menosha, edhe përsa shumë majri se unë është talebje jem, po më shkëj menja atin. E thash, kam i shkujt mesaj, ta vesë si ka hodhët, si ka përcen, dhe më thonë, u bo pak gjatë kohë, pak komuniku privatisht me te. Kuj di unë e qështu, e kupte jetën, qështu ka lezet jetën, për ndu ishe vetë, nuk ka lezet. Allahu na uzoft, e na dhash hajrin, insha Allahu ta'ala, wallahu ta'ala, alam, sallahu ala Muhammedin, wa akhiru da'wan, alhamdulillahi, rabbil alamin.